Natyrisht që edhe për ne, po edhe për qeverinë qendrore dhe ata lokale, natyrisht që qytetarët janë ai shqetësimi më i madh në këtë fazë që jemi në këtë fazë transporti, por kjo është e lidhur zinxhir, domethënë me situatat e krijuara ndërkohë. Që do të thotë nuk është se sot dash transportin këtë situatë dhe natyrisht nuk që nuk për një periudhë dy vjeçare nuk kemi parë asnjë lloj indicie financiare nga asnjë lloj institucioni, përveç që do të përshëndetë që ka dhënë një ndihmë financiare për sektor, për punonjësit e transportit, jo për operatorët realisht. Nuk kemi pas asnjë një ndicie ekonomike ose një nxitje, realisht që edhe ne të ishim më të sigurt për të vazhduar dhe për të pasur një shërbim më të mirë.